Në studio me mua, unë kam kënaqësi të kem zotria Atifa Sanagën, një herit edhe udhëheqësi i grupit Fluturat, një grup I cili po sjell valle dhe po mban traditën, le të themi, të gjallë, një grup me fëmijë të vegjël edhe të rinj, të cilët keni udhëtuar edhe keni pasur aktivitete të shumta kohëve të fundit. Përshëndetje Atif. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Çfarë mund të themi një përmbledhje? Shohim që janë disa kupa dhe medalje sot në studion ton. Po ti spjegojmë një nga një? Po, por se ma parë kishëm u falenderu atyne të cilët do të sakrifikojnë ma shumë për këtë grupin, ata janë printi tyne fëmijëve cilë unë I udhëheq. Ata janë ata cilë na përcjellin rregullisht, cilë vinë me ne, cilë I kontrollojnë fëmijët, që ashtu që mas me na nëllë mazalla dhe problem në udhëtim. Sepse janë moshë vogël, apo jo? Mosha vogël është prej 6 deri në 12 vjet. Ata janë fëmijë cilët nuk mundesh ti spjegojsh disa gjëra se nuk bën këtë mi bau, se këtë mundesh, se këtë s'mundesh. Ashtu që ajo është një, të them ashtu ulçinakçe, një kasavet më shumë për udhëtime. Por që deri tash që u bën gati një vjet e gjysë, një vjet e 8 muaj si jena të punu, kena pas suksese, kena pas dalje, kena qenë në Kosovë, kena qenë në Malzi, ashtu si që rezultatet janë to. Prishtinë kena qenë vjet në shtator, ke ish kupa që janë djathë e para. E kemi këtë? Ja ishtë. Masënërë kena ma disa falemderime, par unë si kam pru, se ato kishtë mu lypë paksa, vendale kishtë me në lypë për kohë ma shumë me kalu. Masënërë ishte me qëka në burëna, me qëka jena shumë të knaqen, ja vetëm une, për fëmit edhe prind, ishkja medalja e Prizrenit, ku kja na ka ba t'jemi edhe ma shumë krenar me ta fëmijët, edhe ma shumë të punom me ta fëmijët, sepse ata e meritojnë të punom se janë shumë të mirë. E ku kemi edhe medaljen, fëmijët vallëzojnë, edicionin e dytë, me 30 qershor të këtij viti. Vendi dytë. Me çfarë u paraqitet atje që zut edhe vendin e dytë? Na kena bërë një program për që festivalës, cili njëtë dikejt 9 minuta, dhe me në ata 9 minuta na kena vu veç vallet ulçinake, me motive ulçinake. Na për momente nuk kena kushtet të bëmë mere atë vallen e njoftun në për ishë Jugoslavin ose Shqipni, Kosovë, eller Belara Magjan, Dum Saravelin, se djenë nuk ka aqë shumë cili të mujmë të bëmë atë valle, përse e kena bënë një pjesë, ashtu. E kena bënë një pjesë ku I kena 3 djelmë, cilit e knojnë kamën në otë kisha. Edhe mas asaj fillojnë nata varzave, në Gjergjef edhe Omoj Ulçinake. Kështu si na kem provu të vumë skenë, në Prizren kam pas një rast të veçantë ku unë kam një vedin shumë krenar si ja kam ba atë punë. Koreografi kryesor I shoqatës Gëzimi, prej Prizrenit, Zotëri Sortalla, të vazhdu festivali, a I mori një anë e më thot, kështu, për mu, si direktori I organizatës këti festival, jeni fitus, por se çka ka me bashkë zhyria, unë nuk e di. Ashtu që është fitoria më e madhe. Kja bisedë ndërmjet meje e ti ishte
shumë fitore, ja për mu, për ata fëmijë që janë skenë. Se mu si më shef kërkosh, ata fëmijët e diftojnë ata që kanë punu, tanë vjetën, që kanë ba, tanë vjetën. Ashtu që, kur i ka fillu damja atyne faleminderimeve për pjesëmarrje, ka lej një shoqat, 2-ta, 3-ta, 5-ta, ma gjatë, s'na përmend kërkosh. A thaq, i tham tyne nanave si kanë qenë aty në të shikuti për qelë, vallet i tham, mas pritni gjatë madhe se shumë janë ma të mirë se na. Po. Po mirë, thoi, i tham, i qizoni pak sa, si të kemi dhe video për kujtes. Dolin tretin vend, zita që mas kërkoni për meje ti u tham me emrit i tyne, se kam qenë në atë moment kam qenë pak sa i stresum. E tham, Nuk jemi. si na kërkes, ku s'mor me tretin vend, unë kam prit, disë si hajt na për një fije kam prit këtë tretin vend, përse kur doli një valltar veteran i shoqatës gëzimi për presidentit cili ka qenë antar i zhiris, kur na ka thirrur, kam menduar një herë se ishte lonj, se s'kam mujt marrë fije. Pastaj normalisht ishte u gëzuar fëmijët më shumë për këta. Emocioni madh. Emocioni madh ashtu si kena pas një festival shumë suksesshëm edhe shumë të mirë. Sa kohë punohet për të arritur në një festival? Me qënë se janë mosha të vogla, mosha të reja, duhet shumë kohë me ta derisa mësojnë hapa, derisa kanë atë koordinimin e rregullt me njëri tjetrin? Teshti, na kur kena fillu, na kena pas atë ditë i para kena pas, si të thomë, antitalenta. Antitalenta. Në fillimet... Dhe me thanë, nuk ka vesh për muzik, nuk ka vesh për ritëm, përse une jam, bela kam gabim, përse une jam aqi tipi cili nuk mund t'i tham as një fëmis, mas peja ma se s'ke talent. Po. Ashtu që i kam pas disa varza, cilat janë reset e këtë ditë aty, cilat me kohë, unë i kam thënë edhe i thamë reset e këtë ditë ty në fëmijëve cilit vinë 3, dikuj 20 lamë pa ma parë, dikuj ma vonë. Me thënë lypet punë për me arrit. Nuk ka qenë kallaj, punesh me fëmijë, se ata janë mësu me qenë me telefona, dhe me thënë kur kena probat në telefonat i fikim, kur kena ustime në telefonat i fikin, ata vetë mi bin telefonat, ke une, Kërgje me mirë si të largohen nga kjo bota telefonat. Mishti në qantë, dhe me thanë, prej ulqinit e deri në prizenin, telefonat kanë qenë ke une në qantë. Ata vetë i kanë pru, si kam thanë une, vetë. Edhe janë knaqër në rrugtimin. Janë knaqë, kanë pas bisedë në Medvedit, njoftohen fëmijët ma shumë në Medvedit, ashtu që, për thamë, ka qenë ishtë një klasi e posaçme të punesh me fëmijë, ma mirë se me të rritën. Kjo është e vërtetuar. Shumë e thojnë këtë, që është më mirë të punosh me fëmijët se me të rriturit. Nuk janë të prishun. Është energjia me pozitive që vjen. Na kena ere momente kur fëmijët edhe na qajnë, do shta edhe me gabim tem, cilin nuk se kam vu në vend kur lypet me qenë, me gabim, s'pa thamë se unë nuk jam i pa gabushëm, se njeri si punen edhe të gabojnë, për i tanë ata gjana i regullom, tanë ata gjana i vendom. Prep, këthehem, tanë të fitesa, tanë të, si të thamë, të lavdime, arritjet të jona, cilet janë, nuk ishim mujtë mi ba vetëm une, me këta fëmijët, pa prindë. Pa tjetër. Se janë prindë cilit janë për çdo natë kur kena proba vinë aty me përcjell probat, me përcjell fëmijët i vetë. Ashtu që jam shumë i kënaqur. Kemi edhe një kup tjetër për cilën duhet të flasim. Atëherë është mbajtur në Podgoricë, Po. Një tjetër aktivitet. Çfarë mund të themi? Kur u mbajt? Ky ishte mbajtesh në Dilen me 14, dhe me thanë Dilen e kalume.
Ky është festivali cili nuk kena qenë planifikumun për vjetë aty, përse ata kanë marrë informatën prej organizatorit i festivalit Mojkovac, ku kena qenë na, cili direktori i festivalit Mojkovcit i thot direktorit Podgoricës, mas gaboni, mas me thirë fluturat, se na në Mojkovac kena pas një freski, një ndryshim, prej tanë aty në vallave që kena pas, ata kanë qenë disa të posaçëm. Ndryshim. Kë na ka premtu qysh vjetë, dhe me thanë një vjetë ditë për para, na ka premtu se kena me qenë thirun për festival. Ere na ka thirë. Kena shku, aty ka pas shumë folklore të mirë. Por se ishtë shumë ka pëlqy, me në veshtë. Por se nuk më ka pëlqy se kanë qenë ere njerës të rriqëm, dhe me thanë ka pas ishtë festivalit për fmi, e kanë marrë pjesë edhe njerës që kanë qenë 24-25 vjeç, ose 16-17 vjeç kanë qenë një grup vetëm ka qenë ma të voqër se ta fmiti cilit unë ju dheq. Na kena qenë ma të voqër prej 6 vjeç, dhe me thanë, deri në 12 vjeç, ajo ishtë diçka cilit lypesh mi koordinu, mi vënu e me qenë të tanë një. Acenat, këtë kupën me një diplom, Ja, ku kemi në ekran. e kena fitu acenat, e kena fitu vetëm na, si grupi Ulqinit. Tesh nuk kena, për pjesë marje, me si unë sa kam kuptu une, por këta tjertë s'ka kërkush, s'ka fitu, sa kam përqel. Do të thotë që është një simbolik Një simbolik do shta e veçantë, diçka s'ka mujt me organizatorin nacional se ka qenë i zanur mi marë një farë bisede, mi të bëjmë atë pse i shnap kja, par na kena marrë të Jeni të vlerësuar nga kjo, kështu që na jena të knaqër me këta. jeni të knaqur. Na jena shumë të knaqër me këta, jena shumë të knaqër me të tanë udhëtime si i kena ba deri tash. Po se kishëm në qose nuk Patjetër. po ju marrë shumë kohë, kishëm i falenderu shumë kryetarin i komunës zotri Loran Rekić, cili asnjëherë deri tash përgjithë se cilin udhëtim nuk na ka refuzu, pa na ka animu maksimalisht. Gjithashtu, kryetarin i kuvendit zotri Ilir Çapunin, njësej ashtu cili na ka animu edhe me mjete, edhe me si person cili na përkrahje, cilin ka njëherë ishë e nevojshme, përkrahje ishë ka njëherë ma nevojshme se mjetet materiale. Ashtu edhe tjerë firmat cilë janë privatet, tyne kishtë më lypë kohë gjatë t'i përmentan, edhe atyne një falenderim posaçëm. Sepse nuk është e lehtë të funksionohet, apo jo? Nuk është e lehtë të marrësh udhëtime dhe duhet një kujdes i veçantë, jo qëndrimi, jo ushqimi, jo gjitha këto janë shpenzime në vete. Ka shpenzime shumë, sa da si të kesh me vedi të holla janë pak. Se kur nuk e din njeriu se çka mundet me nollë rrugës. Ai është një problem cilin pakush e kupton, por se na jena të gatshëm të udhëtojmë, ashtu që nuk mendojmë shumë për lek. Cilat janë planet tuaja të radhës? Çfarë keni në plan që të bëni? Në plan kena, në qëse në realizot, kena në plan për këtë vjetë edhe 2 festivale, në qëse mundet mu... Brënda Malizi apo jashtë? Jashtë Malizi. Tash në qëse realizot, kishte me qenë bukur, në qëse s'kena që kam i ba, mbeten për vjetës tjetër. Mbetet për vitet e ardhshme. Ashtu. Me vallet të reja, të punoni në vallet të reja, është edhe kjo në planet e juja, patjetër? Patjetër. Shtator kena audicjen për fëmijë tjerë, cilët kemi ardhur këtë grup. Kena me punu me ta, ashtu që kena në plan të bëjmë edhe një shoqatë kulturore artistike me tanë parametrat cilët i lype një shoqatës.
a kena me mujt të rrim, t'i bam të punë, ka me diktu koha, por që mendimin e kena të mirë, mendimin e kena të shnosht, sepse me një keqardhje të madhe, duhet të them se në Ulqin momentalisht e rënë rrethin. Po. Nuk funksionon asnjë shoqat kulturore artistike. Dhe me thënë, Ulqini ka met në këta fëmijët ku unë i udhëheq. Çka unë si njeri cili jam shoqatat kulturore artistike prej kohëve deri sot kalon disa 45 vjet u ban gati. S'mund të kuptoj se në Ulqin nuk ecën kë shoqata kulturore artistike nuk mundet me qenë aktive. Ai shkja problemi të hollave, ai është problemi i antarëve. Nuk e di se une s'kam punu kur me njerës, me djenë të rritur, me varza të rritur në cilët janë në për folklore. Por e di një gjë se në këtë çka u theq une, ku i kam nimsat perfekt cilët janë për muzikë Ardian Hasanagën edhe për shto gjana teknike Imin Imanbegun. Këto në këtë shoqat nuk ka asnjë farë pagesash. Dhe me thënë, antarët nuk pagojnë kur gja. Une si të thomë udhëheci tyne, une s'kam asnjë farë fitese aty, une kam vetëm një kënaqësi shpirtërore ku mund ku kam gjetë vetin t'jem i lirë, t'jem relax, t'jem pa farë. Edhe ato çfarë ju e doni të bëni. Aja që kam mu, që ka shpirtin të me mush me plot dëshëri, ere pse ka njëherë mildojnë pa mas në 10 sekonda nuk kalojnë, unë jam prepa njësej mu qeshe me ka njëherë unë e në uthime vejdin në moshin i tyne. Unë ule me ta, këndhej me ta, bëni barabar. Ashtu që ishtë një krasi të jesh i pari ty në fëmijëve, ti u thejsh se janë prep du mi thek. Janë shumë të një gjushëm, shumë sjellshëm, kanë ndiftu shumë karakter bukur, karakter të mirë, ku dhe si kena uthtu. Kërkejt, Allah, sa të këtë ditë, dhe me thënë, sa kena pas uthime, se i kena njeftë vetëm 3 uthime, kena pas ere uthime tjera, kena kërkejt një problem se kena pas. Edhe kjo është të bukure, sepse prezentohet folklori, por prezentohet qyteti. Qyteti, aja ishtë. Një kulturë të tëra. Tha që në shtator do të keni edhe audicionet. Po. Nuk ka një numër të caktuar. Mund të themi që pranohen fëmijë, apo jo? Nuk keni një numër të caktuar se deri në kaq. Jo. Janë të gjithë ato që kanë dëshirë të mirësardhur. Ishtë një jo keni përcjell me siguri, ka qenë këtë dita shkollës Marshall Tito, ka qenë një folklori bukur aty. Ka qenë fëmijët, edhe varzat, edhe djemë kanë qenë, aty kanë ndiftu lonjën i peshkatarve. Unë kam bisedu veç me mësuesen i tyne, dhe njënin veç e kena marë. Njënin për tyne e kena marë atë në grupë, e kena vu, e unë e kam punu paksa ma gjatë me te, deri sa kam pregadit për Prizren, edhe aji ishtë pjesa grupit. Parë se unë kam qeft i marë komplet atë folklorin i shkollës Marshall Tito t'i bi në salë. Atë t'i mi ushtru, mi pregadit, me ban një grupë cili ka me qenë i mirë, ka me qenë i bukur, se ata dhe me gabu, ata janë prap bukur. Ashtu që audicioni ka me qenë për të fëmijët për shkollat fillore, dhe me dhamë prej 7 vjeç deri në 12-13 vjeç, nuk ka limit, sepse
na kena kushtet, tash kena kushtet cilët mundena mi siguru mi udhëheq fillestart mi udhëheq edhe ta varëzat cilët i kam shumë të mira, mundem mi mësu disa gjana, ku unë do shta s'kam e pas kohë. Gjërat elementare. Ashtu që në momentin kur formohet një shoqat si lypet, mirëfillt, atëherë kena me pas disa gjana të kufizumuna, disa gjana kena me pas edhe man rregull, cilat një shoqat kulturë artistike duhet mi pas, sepse si shoqata Nurxhin Ulçini, si zana, ata ka një tradit të mirë, ka një tradit punës shumë gjatë, përse për mu ba ma mirë, u ba shoqata kulturë artistike zana Ulçinit ngeli. Filloj edhe tani pak një... Vjen shumë keq, nuk kam qef të nollin që i gjanash, sidomos në folklor, cilin unë adhuroj shumë pa mas, por qëtë pa nollin. Duhet me shiku diçka si... Si të mbahet, që mos ndalet. Si pjesat i traditës Ulçinit që ruhen, se në qo se na si veteran, ose na si nuk i rum, nuk ja napim tyne fëmive, nuk ja i sjellim atë që ka dim na fëmive, atëherë ku kena me mërit, nuk e di. Edhe diçka të fundit, mund të flasim për veshjen e fëmijëve, e sigurojnë vetë ato, me qenë se ato që duan të vinë edhe kanë dëshirë që të paraqiten? Veshjen fëmijët, sidomos varzat, e sigurojnë ke janë ta dy gra cilët i kanë ata cilët merren me punime artizanale, ata i marrin, shkojnë i rezervojnë, të shti ata se nollin ma shpesh me marrë këta, se kena pas edhe aktivitete në Peruqin, ka ditë për 2 javë mi marrë 2 herë, ka një herë janapin edhe me pak izbritje, po kryesorja, 10 euro ishtë për një ditë mi marrë. Dhe me thanë, prind kajnë edhe aty sakrifica hargjesa, por se kena atë çka duket nuk ishtë problem. Ti e bëjsh, që e finë fëmijët. Pa tjetër, edhe të hynë atë rrugën edhe ruajtjen e traditës edhe... Pa tjetër. Kena, të mërë në vesh, kajnë varzat cilat janë, kajnë veshjen i vete. Si e kajnë print, e kajnë ble, ishtë në regull. Por, janë disa... mund të marrin. Kena shikuar na për mi ble, përse na jena shumë tash për momentin jena shumë të vogël, me ble të kymet për fëmijë, por nuk ishte thanu se nuk kam u baje punë. Në një të ardhme, kur gjithçka të vihet në edhe gjërat e tilla do të rregullohen. Nëse do të shtoni diçka të fundit, koha është e juaja. Pa, mbahet se i thame shumë, do shta pak kena kam jo, është kaj si të flasim për gjërat tilla. Vetëm kishëm u sjell të shtyne prindve cilit i kajnë fëmit si kajnë pru në folklor, ti bin, ti shlojnë aty në të sallën tonë me ushtru, nuk ka nevojë asnjë farë sakrificash, vetëm sakrifica ma madhe ishtë ti bin fëmijët aty, në sallë, me ushtru, me mujtë fëmija me ditë dishka, me pa dishka, me ushtru, me njoftu shoqe treja, me shok tri, ashtu që si janë të tesh, janë një grup cili për çdo ditë nihen në Medvedit, shoqënohen, bajnë ditëlindjet bashkë, dhe me thani veç ishi formu një grup cili nuk mundet mu da. Ashtu që jere ta prind cili t'i kanë fëmijët prej 6 vjeç deri në 12 vjeç le t'i binë shtator kismet të prevojnë, nuk ish kur gja, edhe se prindi më dhenë se nuk din fëmija, par fëmija lirohet kur ishtë me shoqe tjera. Ashtu që pritni deri shtator e bam një audicion edhe
edhe largohen nga bota e internetit, telefonit, më mirë të vallëzojnë së bashku se sa të shndrojnë në telefonat. Zotria Atif, unë ju dëshiroj shumë suksese. Faleminderit që ishe sot me neve. Shpresoj shumë që do të kemi raste të flasim për udhëtimet e tjera edhe për kupa të tjera dhe më të mëdha se këto. Edhe unë e Zabe se kena me bisedu për këtë punë. Faleminderit për ftesën, faleminderit ekipit TV Teruta. Faleminderit. Suksese. Faleminderit. Ne ishim së bashku për të folur më shumë mbi grupin dhe fluturat, të cilat kanë udhëtuar shumë dhe kanë pasur suksese në këtë 1 vit e 8 muaj sa dhe ato funksionojnë tashmë.